Jeton e tradita që është shtëpia apo familia duhet patjetër të trashëgoj një mashkull. Në zonat rurale, kjo shihet si një detyrë e çdo çifti të ri të sapo martuar. Lindja e një djali është detyrim për nusën e re, pavarësisht numrit të vajzave që mund të ketë. Një rast i ngjashëm ka ndodhur në fshatin Çraneci sipër në Bulqiz. Për 17 vite me radhë, 40 vjeçari Lulzi Muka ka kërkuar një djalë derisa më në fund, pas lindjes së 7 vajzave, ka ardhur. Vetë Lulzimi tregon se gjithë këto vite ka qenë në kërkim të një djali, në mënyrë që motra të ketë një vëlla dhe familja e tij të ketë një trashëgimtar. Sot ai ka 7 fëmijë gjithsej, pasi njëra nga vajzat i ka ndërruar jetë 8 muaj pas lindjes. Këtë çun dhe 6 goca. Dhe disa barashurin, disa zoti më dha si dhurat, nuk ndalova. Dhe përfundimisht, kjo është mbreti i shtëpisë. Dhe duhet, sepse motrat do vinë, pastaj kanë derën hap gjithmonë. Dhe ki do t'i pres, do t'i përcjell se do vinë një kohë që gjithë do plakmi, po. Ki është mbreti. Dhe unë nuk ndala deri sa zoti më dha këtë. Unë kam bërë 20 vit martesë. 20 vite, kam pas 6 gocat e para, dhe një kam humbur, 8 muajsh, dhe pastaj më dha zoti këto, dhe më këzaj. Tani mbush me 5 vjetor, mbush 18. Dhe sa shuni tani, bon, fix 3 vjetë. Këtë nuk e dim, por besoj se mi haftojnë se ato që desha, zoti madhuroj, dhe nuk besoj që... Vendimi i Lulzimit për të patur një djalë ka qenë i pakthyeshëm, pasi shprehet se nuk do të ndalej derisa në jetë të vinte trashëgimtar i mashkull, por edhe nëse nuk do të kishte më bashkëshortin aktuale, Lulzim Muka shprehet se do të martohej sërish për të patur një pasardhës mashkull. Gjesa të kisha mundsinë, po që jene vëshme dhe besha dhe dyga, do bësha si dikush tjetër. Nuk do ndaloja. Edhe pse jam peshqeshet e Zotit, por nuk do ndaloja. Po, sigurisht. Dihe sa të gjeja atë që doja. Njeriu kërkon gjithmonë, më shumë. Njetë, se nuk është që nuk e gjete dhe do ndalësh. Po, do vazhdosh rrugën. Po, unë e gjeta, do ishim dakord të dy. Gjithmonë, me mirësi, shkën në gjithë punë. Dhe kjo, me lejna saj dhe me dëshirën të dyve. Familja Muka tashmë është e lumtur pasi ndihet e kompletuar me ardhin në jetë të djalit.